Je sais. Faleminderit për ftesën. E tha moderatori se këtu është një lloj bashkëbisedimi rreth problemeve të gjyqësorit. Unë jam i gatshëm për pyetjet që parashtroni, aq sa di, sa mund t'ja përgjigje, po edhe ti paraqes problemet me qenë se kam qenë pjesë e sistemit gjyqësor, edhe pse edhe tani jam, po jam pjesë pasive, ne i themi kështu pjesë pasive nga 17 shkurt i vitit 2017. Po dhe mi përkushtu ma tepër kësaj botës akademike, po me qenë se këmë kalu krejt karjerën 30 vjeçare në sistemin, dhe më thënë, në gjukatën e shkallës para, avukat, në gjukat, shkallës dytë, në gjukatë supreme nga vitit 2003. Gjyqësori në Kosovë ka pas një rrugëtim shumë kompleks dhe delikat. Në të kuptimin se ju e dini se vitit 90 janë suprimu, dhe më thënë, gjitha me suprimin e autonomisë janë si suprimu dhe gjukatat janë sërbizu gjitha institucionet gjyqësore në Kosovë. Pastaj 10 vite bartësit e këtyre funksione, po dhe juristët, kanë qenë jashtë sistemit, jashtë profesionit tyre, jenë marrë me lloj ndryshme të punësh pas me gjyqësorin për mbjetu. Pas luftës, gjyqësori është funksionalizu në vitin 2000 në aspektin formal, është funksionalizu, mirë po ju e dini se ka pas një lloj dorëzimi në të kuptimin se kishim gjyqtarët të unmikut fillim dhe gjyqtarët vendorë. Gjyqtarët vendorë kanë fillu në kushte mjaft specifike, mjaft delikate, për faktin se kishim një bartje komplet dokumentacionit në për Sërbi, katastrat, ju përshin një certifikat të lindjes, pas revizje të popullësis nga fshatin qytet, pas të ne i gjetëm 70 qështje që ishin të pa procedume në për arkivat e Kosovës, ose lëndë cilët nuk ishin përfundu. Pastaj, mungesa e ekspertizës e përvojës së gjyqtarëve dhe prokurorëve për faktin se thash 10 vite ishin shumë për të qenë jashtë sistemit. 10 muaj janë shumë jo 10 vite për të qenë jashtë sistemit. Pastaj, ne fillum në kushte çfarë fillum me një trajtim fare jo dinjitos nga ana e shtetit. Nga ana e shtetit në të kuptimin se deri në vitin 2010 pothuajse çdo investim që është bënë në sistemin gjyqësor është bënë që ato investimet pakta që bojnë nga mekanizme ndërkombëtar. Me paga deri vitin 2010 ka qenë paga ma te për poshtruse në nënçmuese sa për të mbijetu, deri me insistimin e faktorit ndërkombëtar që është lëviz në drejtim të pagave në vitin 2010. Kështu që bazuar në atë se gjitha kompetencet për krimin organizum, për krimet e luftës, ju e dini, kishin gjyqtarët e unmikut deri në vitin 2008, kur shfall pavarësia, dhe dhe shqin zjerë nga kompetencët e gjyqtarëve vendorë. Pastaj, mas shpallës së pavarësis, u instalu një sistem tjetër prap dualist në sistemin gjyqësorë të Kosovës e Uleksi, cili kishte kompetenca ekskluzive, kishte kompetenca ekzekutive në atë kuptimin e luftimit të krimit organizumit dhe të korupcionit. Dhe u paraqit nevoja që sistemi gjyqësor në Kosovë të nështrohet një lloj vetingu. Ju e dini se në vitin 2010 Bashkimi Evropian ka dhënë 6 milion për të zbatuar procesin e vetingut, procesin e ripërtrirjes së kuadrit gjyqësor me kuadër të ri. Për faktin se në atë sistem kishte edhe gjyqtar nga kalura, edhe kishte nështë gjyqtar me kredibilitet cenum në aspektin e integritetit dhe qëllimi ka qenë që të eliminohon, të nxjerrin nga sistemi gjyqësor të gjithë ato të cilët është mendu se kanë pas në aspektin e integritetit kanë qenë me defekte, dhe ju nështru një procesi, dykon afër 70% të gjyqtarëve të nivellit të parë kanë qenë gjyqtarë të ri, nga vitin 2010 tu t'ja po flasë. Dhe ndykon afër 70% gjyqtarë, unë po flasë vetëm në Gjykatën Supreme, nga gjitha e përbërja që ishim në Gjykatën Supreme, kam gëllun dhe në Srin Lushta. Dhe në gjithë ajo që ishim, vetëm unë edhe në Srin Lushta kemi ngel
nga përbërja vjetër. Pritshmërit kanë qenë mëdha në atë kuptimin e rritjes së kredibilitetit sistemit gjyqësor, efektivitetit punës së gjyqësorit të Kosovës, pastaj në aspektin e rritjes së besueshmërisë së publikut në gjyqësorin. Janë bërë punë mëdha, nuk mund ta mohoj këtë, mirë po shumë më pak se pritshmëritë që kanë qenë. Është për keqardhje, për të thonë që në aspektin e profesionalizmit jemi shumë më mbrapa se sa kemi qenë në vitin 2010. Do të thonë jemi shumë më niveli i dijes në këto sisteme të drejtësisë po flas. Edhe në polici, edhe në gjyq, edhe në prokuri, edhe në gjyqësi është shumë më ulët se sa ka qenë deri në vitin 2010 që do duhet ndodhte e kundërta. Dhe është për hulumtim se pas luftës ju ndërtu lloj-lloj mekanizma që kanë për qëllim rritjen e performancës dhe efektivitetin e punës së gjyqësorit. Do të thonë, kemi njësitin auditimit, kemi këshillin për performancë, kemi zyren e prokurorit disiplinor. Të gjitha këto mekanizma që ndërtu me qëllim që të kemi një gjyqësor shumë më profesional dhe shumë më me integritet dhe me performancë shumë më të mirë se sa që ato i kishin akoma pa ekzistu këto mekanizma të kontrolit të gjyqësorit. Mirë pa janë, jo, fatkeqësisht nuk ka ndodhë kjo, edhe pse janë gjithë të mekanizma, ju përshini se edhe një dëshmitar të defekteve, rezultateve të pakta në kuptimin e luftimit të krimit organizuar edhe të korupcionit. Dhe, është për këtë qardhje, nuk ndjej nostalgji për sistemin, ne për ish sistemin, nga se nuk kam, ku me ditë qëfarë, i kam 4 vite në atë sistem, edhe nuk kam afirmimin nëse kom pas të lojë afirmimin kom pas në këte sistem, mas luftës e këndej, pa atjerë nuk ishin këto mekanizma, as njën nga këto mekanizma nuk ishte, po në aspektin profesional, hiq gjykimet politike, ishin larkë për para së qimin e sot. Sistemin gjyqësore kanë përcjellë sfidat mëdha në atë kuptimin e krijimit i lloj besimit të opinionit të gjyqësorit. Kanë bërë matje të ndryshme të organizatave të ndryshme dhe ju jeni dëshmitar se nuk ka lëvizur shumë në aspektin e avancimit të besueshmërisë së opinionit. Do të thotë që janë shumë faktor, shumë indikator që kanë ndikuar në humbjen e besimit ose në besim me një shkallë nivel të ulët të besueshmërisë për gjyqësorin. Nga se e ke vështirë që beson opinioni kur çështjet ju dinin zvarrit me vite. Domthonë, është vështirë dikush të besojë gjyqësorin nëse një çështje e tij ka zvarrit me 10 vite, me 15 vite, me ndërsa pastaj kur këto i merr edhe çështjet që nga njëherë ka pas edhe preferenca në aspektin e procedimit të çështjeve për faktin se disa çështje që kanë pas të bëjnë me kategoritë caktuar me njerëzve në procedurë shumë më herët se ato që nuk kanë pas një fuqi në aspektin o ekonomik, o politik, akoma ka ullë që është në nivelit të besueshmërisë, opinionit të gjyqësori. Çështja e që po diskutojmë, çështja e integriteti. Integriteti është një nga kriteret themelore për pas një gjykatë kredibile, për të pas një gjyqësor që në cilin beson opinioni. Një gjyqëtar me integritet, dhe thënë një gjyqëtar i panshëm, një gjyqëtar i pa varën, mirë po, kur në aspektin integritetit e etikës ka të metat e gjyqëtari dhe kur kësaj ja kombinon edhe një rancën, atëherë është për drejtsinë është keqë për drejtësi. Ju, jeni dëshmitarë, kini lezu raporte, kini lezu, janë kryu, thash, mekanizmat zyre e prokurorit disiplinor për të hulumtu çështjen e shkeljeve ose integritetit gjyqtarit. Nuk është krejt e gjyqtarit çështja e panshmërisë dhe
pandikushmërisë në aspektin që e determinon integritetin e gjyqtarit, ashtu ose jo e një gjyqtar me integritet. Po në rrethana të tjera, edhe sjellje të tjera të gjyqtarit që e bëjnë atë me integritet ose pa integritet. Nëse e merrni në aspektin e infrastrukturës ligjore, janë kriju mekanizma, është ndërtu mënyrë tillë e funksionimit të sistemit gjyqësor që pamundson ndërhyrjet hiç pjesën e financave, buxhetit. Domethënë pjesën e buxhetit ta marrin gjykata kushtetuese, kërkesat buxhetore para çdo drejt për drejtë në kuvend, ndërsa tani shkon nëpërmes Ministrisë së Financave, pse tani ka ndryshuar ligji dhe është hiç ajo procedura është anashkaluar, Ministria e Financave me ndryshimin e fundit që janë bërë. Mirë po, sa i përket kërkesa buxhetore, ato nohën nga kuvendi në aspektin e sasisë së buxhetit që është para, së shumës buxhetit që është paraqit. Kjo pjesa tjetër, infrastrukturore, ose ligjore, ka kriju mekanizma që i pamundëson ndërhyrjes së pushteve tjera në sistemin gjyqësor. E tash, ne e dim se ka ndërhyrje, ne e dim se ka tendenca për ndërhyj. Po, çështja e ndërhyrjes është çështje vetë personalitetit të barcit të funksionit gjyqësor. Në atë kuptimin se nëse ai është ka integritet, ka dije profesionale, ai nuk ka fare nevojë që të ndikohet nga i friga se mund të ndodhë diçka për faktin se nuk i nënshtrohet një presioni politik. Pse? Krejt rekrutimi, zgjedhja, shkarkimi i gjyqtarëve bëhet nëpërmes të Këshillit Gjyqësor. Domethënë gjithë ky procesi shkon në procedura është e ndërtuar në atë mënyrë që askush s'mund të shkarkohet nga ana e presidentit derisa nuk rrjedh një propozim nga vetë Këshilli, nga vetë Këshilli Gjyqësor. Askënd presidenti nuk mund ta mos e degretoj derisa Këshilli Gjyqësor. Domethënë është më tepër çështja e degretimit është lënë si çështje ceremoniale e presidentit. Edhe pse në shtatë do duhet ishte tash është çështje diskutabile se a do duhet të kishte kompetenca të tjera presidenti në atë kuptimin e dekretimit. A do duhet të ishte edhe kompetenca që të jepet mundësia që në situatë të caktuar që mos të dekretoj dikant. Kjo është çështje për diskutim, për debat, po tani në rrethana të tilla ai mund ta kthej kandidaturën, po duhet ja parësuje të qarta pse ka kthy kandidaturën dhe nëse edhe në herë këshilli gjyqësor ja çoni duhet ta dekretoj. Domethënë çështja e rekrutimit, çështja e shkarkimit, çështja është rregulluar me mënyrë të tillë që i pamundson involvimet politike në përzgjedhjen e kuadrit. E tash, është çështje tjetër se a ka me gjithë këtë mekanizëm a ka ndërhyrje edhe në përzgjedhjen e kuadrit gjyqësor ose gjyqtarëve në gjykatat e Kosovës. Kam bindjen time se në sistemin gjyqësor në rrethana që është vepruar është punë e madhe, aty ka gjyqtarë dhe të mirë, por numri më i madh është i gjyqtarëve që kanë defekte në aspektin profesional, aspektin e dijes. Ju, jeni dëshmitar, shihni se çfarë akuza ngriten, çfarë pompoziteti, me si merr opinioni dhe në fund dështojnë ato akuza. Domethënë, çdo kund në botë ku funksionon sistemi drejtësisë, ku ka drejtësi të mirëfillt, aty ku ka dështime të tilla të aktakuzave, duhet të nështrohet një, duhet që të krijoj një lloj alarmi të institucionet për të pasë që arpo ndonë, nga se. Për pasë që CSV-së, imëve të panevojshme. Kam përshtypjen se më tepër është ka funksionu me një lloj inercioni, një lloj në aspektin e kinse përmbushjes së kërkesave të bashkisë ndërkombëtare për luftimin e korrupsionit dhe të bëjmë numra sa më shumë për ta bindë Europiane, se është një nga standardet luftimi korrupsionit, se ne po luftojmë korrupsionin. Pa jo më tepër, ka dëmtu
shtetin ka dëmtu, ka kompromitu sistemin e drejtësisë, nëse thashë i mirëni edhe i shini. Edhe nëse i mirëni i shini, dikon 95% të këtyre akt akuzave që në bë në relacion me, këto po i thëjnë peshqit e mdhaj, në relacion me figurat publike ose bartës të funksioneve të ndryshme, qofshë në nivellit qendror ose lokal, ato akt akuza kanë dështu. Jo që ato akt akuza kanë dështu se nuk ka dash gjyqësori ti gjykoj, por nuk mund të bëjsh askend kurban, sakrifikosh për statistika as të Evropës, as të kujt do të qoftë, derisa nuk ke prova të tila. Nuk mund të në drejtësi, kushin jurista e dini edhe këte, në drejtën penale në veçanti, në procesin penal në veçanti, për pos parimit, prezumim pafajsis, si çdo kush konsiderohet i pafajshëm deri sa me akt gjykimin e formës prerë nuk është për ufajsia ti, vlen edhe standardi, se ndaj askujt nuk guxon të iniciohet procedurë nëse nuk ekziston spaku në nivel i arsyeshmërisë së dyshimit se dikush ka kryer penale. Janë bas supozimeve, janë bas fjalëve të rrugëve, jo për të përmbush kërkesat të ati e të këti për të tani ka korupcion, ne jemi dëshmitarë, ne e dim gjitha se korupcioni është i përfshim, është i instalum të gjitha institucionet e shtetit. Ate, edhe ne nuk kemi asnjë alternativë tjetër nëse dojmë të jemi pjesë e mekanizmit, mekanizmave evropiane pa e luftu këte dukuri. Po kjo nuk luftohet me folklor, kjo nuk luftohet me ngritje të akuzave për të bën numra, po luftohet nëse vërtet këto institucione i bashkërënditin aktivitetet edhe mbështetjet politike, edhe infrastruktura ligjore, edhe bashkët e funksioneve dhe ofrojnë prova. Nëse i mirëni edhe i shini, çështën e luftimit të korrupsionit që është i pranishme në vendet e regionit, dhe veçmë në vendet e tranzicionit që është, kjo është e qartë që gjithmonë krimi organizum merë kra dhe zhvillim nëse nuk funksionon drejt drejtësia në këto vendet që në tranzicion. Edhe tendenca e krimit organizum është përgjet mbështetje ose troll të përshtatshëm të institucionet shtetërore, dhe më thonë për të involvu në qeveri, në polici, në gjyqësi, në prokuri dhe kur. Kjo merë shtrirje të tilë, pasaj është pështirë për ta luftu. Ne, në pësaj përket, anës së gjyqtarve, dhe nësaj përket po flasë për këte pjesën tonë të nga vje dhe unë, mund të këtë gjyqtarë që kanë thash deficitin në aspekt integritetit dhe atëherë kur ka prova i mbyllin syt. Po sistemi është i ndërtuar në atë mënyrë, sistemi gjyqësor është i ndërtuar në atë mënyrë që vështirë është kur ofron prova dikush me heshtatë. Nëse ka heshtë shkalla parë, e dytë është supremi, është kur ka prova. Po nuk mund të kënaq drejtësinë pa prova. Pa prova vetëm për të thash për të përmbush kërkesat e kujt do të qoftë ato kërkesa. Ne e dimë gjithë që korupcioni masiv edhe galopant ekziston te prokurimi. Pse te prokurimi? Ne jemi dëshmitarë që edhe ekspertët ndërkombëtar kanë kërkuar që janë ndërtuar asnjë mekanizma ligjor që i mundsojnë korrupsionin të çështjet e prokurimit, të çështjet e tenderave me letra, me ligj. I mundson se jep hapësirë çdo kujt që aty të manipuloj në aspektin e tenderimit, në përzgjedhjes së personave të kompanive të ndryshme që do i kryjnë punë ose edhe ne gjithë dimë se aty është emra Akilit, aty është për ta luftuar korrupsionin, derisa aty nuk ndërhyj, derisa aty nuk ka ndryshime drastike në aspektin e infrastrukturës ligjore, kemi vështirë. Jo, jeni dëshmitar kur disa herë auditorët e ndryshëm janë paraqitur me raporte se ka jenë bo këto shkeli, shpeshere prokurori shtetit dilë të marësjotimi dhe thonë, po, aj e ka thonë për në vijat trasha, ti dush të këthesh në vijat holla. Aj e ka thonë në vijat trasha, ti e aj i cili dush të hulimtash të asjel shderi aty se ka dhe të abinë gjykatën së vërtet ka, ose nuk ka korupcion.
problemi më i madh në këto sisteme të drejtësisë, sipas bindjes sime, është mungesa e llogaridhënies. Mungesa e llogaridhënies edhe mungesa e kritereve fikse për zgjedhjen e këtyre kuadrave, qoftë në polici, në prokurori dhe në gjyqësi. Është pamundur ju 17 po i bëjmë mas luftës, asni gjyqtar, asni prokuror, asni policetus nuk është shkarku për shkak të pozitës, anë gjithimi dishë, anë asni nuk është shkarku. Edhe vendet ku kanë një tradit në këtë drejtim 200 vjeqare, gjyqtar të shkarkuon për mozdije. Unë për atë periudu, sa kom punu 4 vjetë, dy gjyqtarë e gjionit Gjilani në shkarku për mozdije. A kemi pas kriterë të sakta për avancime, dhe më thanë, për të ndërtu gjukatën e niveleve tjera, gjukatën apelit, gjukatën supreme, jo. Thuj se gjdo gjë është bërë me inercion, është pa vetë ma jona formale, se dikush a i plëtson kushtet formale, ta zonë 12 vjetë a i ka, mund vjen në gjukatë supreme. Dikush mund të ketë edhe 30 vjetë dhe nuk ka plëtsu kriterë për qenë pjesë e gjukatë supreme. Se në aspektin profesional nuk ka lëviz ma te përse një gjyqtari gjukatës e shkallës e parë. Dhe më thanë, nuk është a i kushti formal gjdo kusht për qenë gjyqtari gjukatës supreme. Nuk është a i kushti formal a vetëm me jep viz për të hingar, po nuk jep të drejt për të azgjedhë dikën për ose gjukatë apelit. Pastaj, të gjitha këto reformat që në bënë në vitin 2013 në aspektin e organizimit të gjyqësorit, në aspektin e strukturimit të gjyqësorit, në vitin 2013 këshim gjukatat qarkut, 5 gjukatat qarkut, këshim gjukatat themelore dhe këshim gjukatat për kundravajtje dhe një gjukatat të lartë për kundravajtje si shkallë e fundit kundravajtje. Ta një ndru në ushkë themelunit gjukatat apelit, po i thëmë një sa të jenë dy, e kemi dhe gjukatën apelit në veri, gjithë ditë të thuj, jo është divizion, jo është ky, jo është ajo, ajo është komplet gjukatë e apelit, nga se fuqin nuk e determinon erni, mund t'i thush edhe njësi, mund t'i thush edhe divizion, po fuqin e determinon kompetenca cilat i ka. Dhe me thonë, ky qështja e integrimit e ka cenu sistemin gjyqësor në për masat t'il që është fështir për t'a sanu në atë kuptimin se tendencat e sërbëve kanë qenë që për të nëzjerë nga jurisdikcioni i shqiptarve sërbët. Edhe ja kanë arritë. Pse ja kanë arritë? Kanë ndërtu një gjukatë në pjesën veriore, gjukatë e apelit që do e ketë personelin, stafin, kompetenca, do e ketë krejtë në veri. Pastaj, ja kanë arritë që për pjesën tjetër që nuk janë, që nuk i përkasin pjesës veriore, për i përkasin pjesës jugore, në gjukatën e apelit do të vendosin shumica sërbë. Dhe më thonë, ta e gjukon gjukatë a shkallës parë, si i bje kjo, e gjukon gjukatë a shkallës parë, gjukatë e apelit të aliran, gjukatë së vreve vetëm e konstato shkelin, se s'ka që farbanë, se kështë është me liqë, kër është në favor të panderit, vetëm konstato të shkelin, kështu që edhe këj procesi integrimit, sa do që është të mbetu se do të shkojnë në favor të integrimit e këte, aje ka cenu mjaftë sistemin gjyqësor të Kosovës, nga se ju do e keni në pjesën, në mitërvizë do e keni pjesën veriore e keni krimi të randa, ndërsa pjesë e jugore mere Departamenti për gjithësëm që janë asë gjansë, është ajo, dhe Departamenti për krimi të randa do e ketë kryetarin sërbë të përhershëm, përjetëshëm, kur nuk mund rohët struktura, së është qështë e marveshës. Pastaj, prokurorin e keme shumit sërbe, përjashtim që kërë prokurori është shqiptar, po qëfar roli ka nëse e ka shumicën sërbe. Pastaj, a i kryetari gjukatës në verit Mitrovicës ishtrin kompetenza deri në Skenderë edhe në Vushtri. Sa do në të ndronë trupin gjukus edhe në Vushtri edhe në Skenderë. Edhe për krimet e randa edhe në Vushtri edhe në Skenderë ka me të vendosë trupin gjukus me shumicë sërbe. Dhe më thonë, edhe kjo qështja e integrimit kësaj pjesës që përpritët që tipin betimin njëra si është dizajnu ka cenu për masa mëdha sistemin gjyqësor të Kosovës, ne përthojmë se kemi rujt edhe si pas ligjeve të Kosovës nuk është bërëndësis, ato nuk kanë lip gjukata si pas ligjeve të Sërbis, pa të kanë lip një formë t'il për të sistemin gjyqësor të një funksional. Edhe ja kanë arritë me këte mjërës si është ndërtu, si është strukturu mënyra e integrimit të pjesës veriore në sistemin gjyqësor.
sistemi ose sistemi i drejtësisë kombinjen se kërkon edhe një vejting, po jo vejting si kjo që ishte. Dhe thonë 2010-ën se po një vejting, i cili vërtet në sistemin gjyqësor do i le vetëm ato cilë din dhe kanë integritet, se në polici do i lejnë vetëm ato cilë din dhe kanë integritet, se në prokurori do i lejnë vetëm ato cilë din dhe kanë integritet. Ne sistemi i drejtësisë është në temnir funksionon që po dështoj një halk dhe sistemi drejtësisë e ke problem për të nda drejtësinë dhe për të gjyku. Ju jeni dëshmitar të dhomës dëshmive në polici, jeni dëshmitar të vjedhjes së arit atje, jeni dëshmitar ku në vetë krimet e rënda jenë përfshi personat që janë marrë me luftimin e krimit të rënda nga policia. Nuk kam asnjë fije dileme se kemi një polici kredibile, një polici që gëzon besimin e opinionit. Mirë po, kemi edhe involvim ose që barës të këtyre funksioneve që kanë dëmtu sistemin e drejtësisë që kanë pengu luftimin e krimit organizuar dhe korupcionit. Unë, pësa isha kryetar një, atje në viti, kryetari gjykatës më qënë një kërkesë e më thotë, për 100 landëve që i kemi pas, thot 80% janë vjetërsu, për shkak se nuk ne kanë sjellë policia personat. Të gjithë këto 80 personat që policia në ka qura partë se nuk janë shpi, janë këtu, edhe po kanë bërë raport në fare, o me marveshe me to, ose kanë bërë raporte. Ishte atëherë Bearë Selimi një krye drejtor, edhe unë jashtuita një shkes Bearë Selimit i dhe afrova argumentet këte, a i ndroj komplet ekipin në që mirej me zbatimin e urdhëresat të gjykatëve në viti, besoni që mërëna 3 mujve 200% ndroj qështja e ekzekutimit. Ne kemi pasën për shemblë të Azam Gjakov është vjetërsu i landa. është vjetërsu i landa thotë se kemi gjetë. Balë për balë me policinë ka pasë shajtorën personit që është kërku në për të ekzekutu. është vjetërsu, balë për policia kënej, a i shajtorën në nën tjetër, e kanë ditë krejtë gjykata që këtu porën, mirë po, gjdo herë asë një urdhresë. Në thënë, kërkon ndërhyrje, kërkon reforma të thella në sistemin policor, në prokurorinë dhe në gjyqësorin e Kosovës. Nuk kam fije dileme se edhe në sistemin policor ka njerëz të ndershëm, ka njerëz që dojnë punën, ka njerëz që kanë punu. Nuk kam fije dileme që edhe në sistemin prokurial ka njerëz të përkushtum, ka njerëz me integritet. Pa, kështu ka edhe në gjyqësorin e Kosovës. Mirë po ka edhe defekte të mëdha, të cilat duhet domosdoshmërisht edhe urgjent t'i nështrohen një lloj filtri shumë dimensional, jo në formën çfarë ishte në vitin 2010. Unë mram dhe gjova, për shemë në Shqipëri, tani dojnë nështrohet një vejtingu policia nga ana e FBI-s Amerikanët, dhe më thënë do të nështrohet një loj vejtingu se ke defekte në polici, kurën e kurit nuk do të më shtyftojsh as krimin organizum, as korupcionin, për faktin se aty prishën provat, aty që orientohen hetimet, aty nëse vërtet ke njerëz që kanë me integritet të luatshëm. Unë këte bënë përpjekje për paraqit pas shyre në gjyqësorin, unë thashë jam i gatshëm për pyetje që ju keni. Çështja e provimit të jurisprudencës, unë po i them një fakt edhe nuk mund ta mohoj askush. Është Kosovë e paradokse. Këtu mund çdo gjë të ndodhë, prej kur ekziston provimi i jurisprudencës, po dhe çdo kohë ku ekziston provimi i jurisprudencës. Kryetar komisioni çdo herë ka qenë kryetar i gjykatës supreme 1. Kur në përbërje të komisionit as nuk ka pyet prokurori me atë kuptimin se prokurori është palë në procedurën penale. Dhe më dhënë,
ju mirë shikoni historikun prej kur ekziston, a ka qenë ndonjëherë jo kryetar, jo se jo, pa ka qenë pjesë e komisionit për të pyetur studentët në projekt të jurisprudencës. E dyta, kur edhe nuk ka mundësi të jetë pyetës në projekt të jurisprudencës akademik. Çështje civile dhe penale po flas, çështje tjera po. Po në çështje penale dhe civile prej kur ekziston, edhe ku ekziston, anën kënd, shikoni ku e keni për një jurisprudencës, çështje civile dhe penale i pyetin vetëm prakticientët. Pse prakticientët? Është e pamundur profesori i drejtës penale ta vlerësoj punimin me shim se s'e ka bë kur. Edhe është e pamundur profesori i drejtës penale e ka shpjeguar aspektin i procedurës penale, në aspektin teorik, si duket akt akuza, si duket ankesa, si rrjedh procesi, po më marr me shkru, nuk mund me shkru vet. Unë po i them, unë kur kam bërë jurisprudencës, kur e kam kry, atëherë ka qenë pak më ndryshe edhe çështja e studimeve themelore bazike, edhe çështja e kritereve, gjitha këto, edhe atëherë kishin drejt me him provim edhe të regjioneve tjera dhe komisioni për rezultat jashtëzakonisht me sosht modeste, me thonë u falenderu në emën një sërbit të Ivan Gradit, Malazezit, po dhe në emën tip. Po mund tha, baba i krye prokurorit qëtejt, shumë tha ka qenë i dopë me shkrim. Shumë tha, kështu teorikisht e ka qenë shumë mirë, po ka qenë shumë i dopë me shkrim. Pse? Po kisha unë përvoj, kisha fillu nga fakulteti në arsim, kisha fillu dhe me thonë, është e pa mundën të vlerësoj provimin me shkrim në drejt penale dhe procedurë penale profesori i lëndës penale që s'ka punu kur, as i lëndëve civile s'ka punu kur. Në është e pa mundën për të vlerësu. Gjithë ditë një mirë në thyrënë si profesor, dhuj profesor, unë jam tash këtu, du më të po të qesë një detyrë, edhe po të improvizoj një detyrë, unë në shkruje. Nuk din me shku se s'është puna që, po është puna mungesa e ekspertizë dhe përvojës. Kjo është ajo binja ime, tash si e kanë vlerësu këta, unë nuk e di, edhe pse në ligj mbi provimin e jurisprudencës nuk shkruan se duhet të jetë kryetari i Gjykatës Supreme, po çdo herë ka ekzistuar vetëm kryetari i Gjykatës Supreme. Unë isha nga viti 2014 për faktin se Haxhi Musës, jo që s'ka ndasht ato të më mërtojnë mund 2010, po Haxhi Musa ishte në mandati, ishte zgjedhë në fund të 2009-ës edhe nuk mund të shkarkohej ai se ishte në mandat. Edhe do të thonë çdo herë u zgjedh kryetari i Gjykatës Supreme. Po dhe keni, ju mund t'hini e keni letë në internet, hini e shini, Slovent, Kroat, këto kush është kryetari i Gjykatës Supreme, edhe i shini përbërjet komisionit kush është civile dhe penale, vetëm prakticient, vetëm bërë. Pjesën tjetër mund t'jenë profesor, mund t'jetë një, mi për qështë civile së është kanë provim me shkrim dhe me gojë, në thonë, e kanë, po mos t'ishtë e provim me shkrim, mund t'pysë edhe profesori i fakultetit, civilin dhe penalin, nuk ka asni fije problemi për t'a pysë e ligjeran atë landë, mi për, provimi kualifikus, provimi e shkrim është kualifikus për dhashdu ma tutje. Nuk mund me vlerësu profesori që kur njët s'ka shrua akëgjykim, profesori që kur njët s'ka shrua ankes, profesori që kur s'ka vlerësu akëgjykim. Këtu të na ndodhë, kështu që, po kjo është ai problemi që ne kemi, ju përshinë, ju ndërtu së farë mekanizma, fakulteti, po, 3 vjetë përvoj pune, pas fakultetit, pas taj, provimi hirs për gjyqtar, pastaj gati 2 vite trajnimi fillestar për gjyqtar, domethënë gjithë këto filtra, gjithë këto mekanizma dhe ku jemi në aspektin e profesional. Ku jemi në aspektin profesional? A kanë efekte këto gjithë këto mekanizma? Përpara ke kry fakultetin edhe e ke dhënë provimin jurisprudencë zgjedh në herë nivelin e parë. Mas një viti ke mund të zgjidhësh gjyqtar. Mi mund të thash në aspektin profesional është për këtë çardhe kemi qenë shumë përpara dhe pse e thash ku pas pak përvojë, s'kam kuptuar çfarë përvojë në atë sistem, po nuk edhe të gjitha nivelet çdo kund ku ka këtë sistem funksional ku ka tamam gjyqësor kredibil dhe profesional. Nivelet e shkallës së dytë, nivelet e gjykatës supreme gjithmonë thirrën kandidatë. Domethënë thirrën atë kuptimin që punës tyne vlehet, vrehet ty si gjyqtari i Gjykatës Supreme e shenë në këtë regionin e Kosovës, kur e hedhë në letër vendimin, verdiktin e saj, e shenë logikën juridike se qëfar gjendë, kush është ai gjyqtarë dhe kështu i në fëtu gjyqtarë. Ty duhesh të vish në
gjykatën supreme. Ti duhesh vetëm në gjykatën e apelit. Këtu nuk është veprim këtë mënyrë, të ndërtu kuadrat mirëstihike, ai pas ka 10 vjet shko, punë madhe sa. Pastaj e ke shumë problem për të ndërtu kuadra në bazë të asaj se sa po prishën vendime dhe sa. Kjo do të ishte kriter bazë për avancimin e gjyqtarit edhe për shkarkimin e gjyqtarit sa. Sa vendimi ju kanë prishë dhe sa ju kanë vërtetu. Po tani o rrezik për faktin se ke nivelin e dytë, e ke shumë me dilema në atë kuptimin që jarë allëherë ka ndodhë që i kanë prishë vendimet, besoni këmë thirë, a boni me marë mumë, kalëzu mumë, pse keni prishë të vendim, nuk kanë ditë në nësë qarime. Më thamë, kam prishë vendimin e gjykatës shkallës parë, gjykatës shkallës parë, më ka drejtu, më ka honë, usdi, qëfar të bëjë, këto i këmë thirë, këmë honë, a boni me tregu mu, se s'pe dina saj, s'pe dija sune, pse ke prishë, ti ke referu një normës, po, këtu mu s'po shopse, dhe më thamë, kështu që, dhe risa na nuk ndërtojmë kriteret e logaridhenjës në këto tri institucione, në fështire kemi për qenë pjesë e Evropës me këte loj mekanizme drejtësisë, unë po flasë mekanizme e drejtësisë se nështë agendja është akoma ma keqë edhe në institucione tjera, ju këshirën e të ligjet, më thonë, kur kun, mire këshikon e të ligjet, se qëfar absurditet e ka e ligjet, qëfar shpërputhje ka, qëfar konflikte ka, në më thonë, kur është ligj të le përshtypje se ato ligjbërës që kanë bë ligjin, fare nuk kanë kuptuar se që kanë struktura këti ligji. Dhe në futën qështë që janë të regullur me ligj tjetër, ta shky vjenë në konflikt me te. Në even një herë i kishme Ministrë i Drejtësisë, Kuracisë në vizit, ishte në Ministrë i Drejtësisë, për pas ta ishte dhe të nejë në vizit, edhe pytja që u bo, tha, kush i bjen ligjet. Në thomi bjen ligjet kush do py, bacëllarit që kanë drejt, drejtori zyrë, dhe bjen ligjet. Si është ta e mundën. Në thamë dëna është e mundën. Në atje tha në Kroaci, po dhe ka gjithë regionit, në momentin kur ministri merë detyren e re, lidhë një memorandum me këshillin gjyqësor dhe i ka, tha, 20 gjyqtarë për të komplet mandatin, vetëm me merën me segmentin e ligjëbërjes. Vetëm merën me segmentin e ligjëbërjes. Ju ne kemi, shpurthputhi aqë të mdha në ligje, aqë kemi probleme në ligje, aqë kemi konfliktet ligje, vasë ju më në tash qështja e certifikimit, decertifikimit, pastaj qështja e që ke shumë në opinion i dhe një hëndë madhe e burgut për kundra vajti. Pse? Kërë kanë ndërtu në një normë kushtetut, kanë thonë se mund para burgosën vetëm a i cili është dënu për erë penale. Pse? Këto e kanë marrë këte formulim nga Shqipëria. Drejtësia penale në Shqipëria është ndryshe, nërsa të ne është ndryshe. Shqipëria është krimet kundravajtjet penale dhe krimet penale. Te ne nuk i ke, veprimet e kundërligjshme i ke ndame në kundravajtje, delikte ekonomike dhe vepra penale. Edhe nuk ka shku formulimi dhe në momentin kur kanë ndërtu këtë normë, kanë zjerrën, i kanë bënë kundërshtim me kushtetutën, një mori ligjës që parashihin dënim për kundravajtje. Derisa ne, sa ishte ai ligj, dikun 4 milionë gjysë inkasonim për vetëm për kundravajtje. Tani ka rast 200.000 nuk është tash. Dere sa na mrenda mujt 600.000 qështë i ekzekutonim, tani as 2 qështë se ekzekutonim, se kanë heqë, tash është dashtë kërë kanë pa se kanë bonë, këte mënyre, kanë ndërtuat barjerën kushtetuse që nuk ka mundësi të dënohet për kundravajtje. Plus, ajo kosto bugjetor se gjithë ato kanë kërku tash kompenzimin edhe këshillë gjyqësor se ka qare pa i kompenzimin. I lutëm unë duket edhe pytje tjetër ke? Po. Unë një tash për këto të cilët janë të nënshtru, këto të cilët ju kanë nuk e di, a janë të gjithë, po sa kom qenë unë një pjesë, një kontingent nuk e di, dikun prej dy herë ka shtatë i kemi pasë, ose në herë 10, në herë 7, 17, që ju kanë nënshtru, po bëjë thamë edhe një gjë, ne kemi arritën sa kemi qenën me i detyru, me i nënshtru provimit edhe një numër i sërbe diku 10 të cilët e kanë dhënë në Serbi. Në fund të cilët e kanë dhënë në Serbi. Ne ju kemi nështuar se provimi është thot se gjyqtar mund të bëhet shteta si Kosovës, i cili ka të kryer provimin në sipas legjislacionit të Kosovës. Ato kanë qenë shtetas të Kosovës e kanë kryer provimin në Serbi. Fatkeqësisht edhe disa tonë të kanë kryer vitin 92 që kanë qenë sistem edhe unë miku i ka pranu, na nuk i kemi pranu, edhe pse ne kemi pasën veç masun, sekretar komisioni, kom pas bajegi presione nga ana e koordinatorës e Edita Tahirit, edhe ka arë nga thonë se ne duhet t'ja konvertojmë. Ne i kom unë i kom thonë, mund të konvertohesh nga
katolike, muslimane, budiste, sene, mund të konvertohesh nga dollari, këtu nuk u di ku e një ligji çështjen e konvertimit, çka është i konvertimi. Ai ka më nënshtru. Edhe unë si kryetar komisionit nuk mund të nënshkruaj asnjë. E nëse ministri i drejtësisë mund të nënshkruaj kësaj lloj konvertime, urdhani nënshkruan e konvertimin. Edhe ja kemi arrit, mi detyru ato të cilët kanë qenë me provim. Jurisprudencë mi nënshtru edhe një herë provimit. Ai ka qenë formal, po spaku, ka kalu në për procedura. A ka bën kërkim? Ka një provim me shkrim, edhe pse ka pas të kryim provimin në Serbi. Se nuk i kryim në një shtetë, nuk ka mundësi të pranohet provimi shumë ligjë, shumë decidim dhe thotë se mund të jetë vetëm ai i cili ka të kryim provimin në shpetën si pas legislacionit të Kosovës. Së mund me kryim Malt, e marë mund të bëjë gjyqtar këtu si pas ligjive të Maltës. Në dhe në gjdo kun bot, nuk është dhe ne që kemi, po gjdo kush. Unë, mendimi im është që një vejting e donë, jo vetëm gjyqësori, thash, institucionet e drejtësisë të gjitha, se këtu po patëm defekte një halkë e ke kotë, në tjetë gjyqësori nivel i përsosën, po i ke dy tjerat me defekte ke problem për të bunë në vend drejtësinë. Një vejting po, me, po jo në formatin si ishte në e u leks që i këshidhën gjash, pa dini ju si kanë zgjedhur gjyqtarë, si rrin, apo din më ullë, apo din me qesh, apo din më dalë mu me ecë, apo din me mshel derën, apo din me këte. Dhe më thonë, jenë marën ati që jenë marën me vlerësimin e gjyqtarëve njerës që farës kanë pas lidhi haber me drejtësi. Dhe më thonë, një vejting me një kontrol të jashtme me përshirën edhe njerëzve tonë, po edhe me një kontrol strikte të njerëzve cilët marin vesh te se si funksionon sistemi sistemi gjyqësor. Një dhënë 6 milion rezultate shumë për dallim nga që ishme dhe një për këndë razi besonë në maj disa trejme në edhe i kërkova tha shajti e paracetës dikoni marën një 6-8 akte akuzat në ndryshme në regionin e Kosovës një paracit kandidatve që përgaditen për një nga një dhejt i mora së mujta mi përdorë, se nuk disha që kanë thonë. Dhe nuk isha të qartë se qëfar ka dashtë me thonë me këte akta kusë. Si nga ato së përdo, më dëshmi formulu disa vetë, më improvizu se sa ato që i kanë që i kanë formulu si prokuror. Dhe ju e kini shumë letë kush e mërë gjunë, hine, këshyre një akta kusë, ne që i bëjmë. Këshyre hini, kur kur mos hini, te Macedonë, hini të Kroatë, hini shini, nivelin, tregonë se ku është çka do të thon profesionalizëm në këtë fushë. Kështu që për këtë arsye, këto unë kam thënë disa herë, në shqetësimi më i madh është profesionalizmi se sa kjo ana e integritetit. Do është profesionalizmi se njeriu i cili është profesional i përgatitur në aspektin profesional, në aspektin e tij, në aspektin e është vështirë për ta thy, është vështirë për ta cenu ai që din. Pa i që s'din, a i frigohet një letër në opinion, një gazet në opinion, një pa, qëfar du shbon me te? Nërsa a i që din edhe është i vedishëm që është i ndërgjeqëm se punën po banë vetëm bas të ligjit dhe këte, atë e ke fështirë për ta thy në aspektin integritetit dhe për ta ndiku në aspektin integritetit kur ndërton kuadrat tila. Po në dera sa s'filojmë me shkarkuat atë që është shkallë parë që nuk din, me shkarkuat prokuror që nuk din. Me shkarkua gjyqtar pi nivellit gjykatës apelit me qunë në kundravajtje nëse s'din. Me shkarkua gjyqtar gjykatës supremit me ullë s'pari me qunë në nivellin e parë, dikur nëse dhe ati zban me heqë krejt, se kështu funksionon sistemi çdo kun në botë. Edhe pse, fatkeqësisht, atje ke fështirë u kyqë nëse nuk din. Unë një dyherë ku marë pjesë në Gjermani, procesi referendariatit i thojnë, aty kyqën vedëm njerës që din. Ne di mas luftës kolegje private, këtë 90 e vetë cili është akti maj lartë juridikë, thotë parlamenti, këtë 90 i ka, kërja shërë 90 mesatare, ka edhe këte, pastaj, fatë kështë është kalonë në projnë të respedensës, që është, edhe të kalonë, pastaj edhe zhjithë që është, në edhe zhjithë që është dhe kështu që jemi ku jemi. Unë mendoj që duhet një filtrim, po jo në formatin që farishte në vitin 2000. Aty më tepër
janë eliminuar njerëz për shkak të kodit etikës. Në atë kuptimin që arrit ta menaxhojnë kohën dhe të përgjigjen. Dhe jo që kanë rati njerëz jo etik, kanë rënë njerëz shumë etik, po s'kan ditë me menaxhu me kohën dhe i kanë pas një mosh për të përgjigjë pyetjet. Unë e thon sinqerisht ku bëj më rast shumë lehtë. Se se këmë ditë që është eliminuar, se farë si këmë përkushtu, nuk e dijas vetë si e këmë kalu. Unë këmë ujtë njën nga ato që të binë atë kodin e tikës më qenë edhe unë, këmë ujtë të binë atë kodin, mështë aplëcoj atë kodin, e, se njerës, deri sa i kanë lezu, ato kanë qenë një orë, deri sa i kanë lezu pytjet, e, dhe jen, i kanë analizu vesh kërë kanë arë dhe kanë një atë filikacë, në qapë i thojnë atë, e, edhe kur fishklimë se përfundoj procesi. Neve në kanë dalet i njerës që kanë qenë shkëllqyshëm në aspektin edhe etik edhe profesional, po është eliminu pëse s'ka dit me menaxhu kohën, s'ka dit atë mi përgjigjet i në pytjeve që ka të bëjnë me etikën e gjyqtarve, përpon më shumë vetën e bon i ri pak ma shpejt i përgjigjet, pak ma kjo ka dasht kohë dhe risa, s'ka dit menaxhu kohën edhe karë kjo, dhe më thëmë, nuk e qene një kriter që vërtet u jo 70% i ka nivelli parë janë 3, por nuk ka qenë ai që vërtet i ka eliminuar nga sistemi njerëz të cilët kanë qenë jo etik. Kanë eliminuar njerëz edhe jo etik. Kanë bënë lloj hetimi, ka qenë një sit për hetimin edhe aty ku kanë marrë vërtet vlerësime negative që për kandidatin që ato vlerësime kanë qenë shumë reale, i kanë shumë. Radhë njerëz që ai një sit i hetimeve ka marrë fjalë më të mira edhe në aspektin njerëzor, etik, moral, pasun e ka plotësuat kodin e Po. Jo. Po. Jo, unë po të marrë. Po çështja këshillit gjyqësor i ke çu. Jo, i ke çu kot këshillit gjyqësor se s'është punë këshillit gjyqësor për prokurori. Po prokurori në momentin kur ti e kallëzon në veprim se të ndjekja nuk vlen parimi diskrecionit të ndjekja. A donë as donë prokurori. Pa ti vlen parimi i legalitetit i liçmërisë. Prokurori është i detyru në momentin kur mëson për një dyshim të arsyshëm e thash, jo për supozime. Po, kur ekziston një dyshim e arsyshëm, prokurori ka për detyrim. Nuk është në vullnetin e ty, po është detyrim i ti që të lëviz në drejtim të për t'i pa se a ka ven për me akuzu, apo për t'a pushu qëtë. Mirë po, me nërmarë veprime procedurale është i detyru në momentin kur dikush i adreson një, si ju po thoni, një kërcënim e vdekje. Unë po thom kjo pjesa tjetër, nëse prokurori si prokuror ka për obligim me ndërmarrë veprime, nëse dikush i po e thash nëse. Është kush e një sistemin si funksionon këto shërbimet, atë janë FBI është pastaj një tjetër, CIA pastaj është qendrore, çfarë është nuk e di, po janë disa mekanizma të sigurisë që funksionojnë. Po atje çështja e funksionimit të, domethënë ju dini atje ka drejtë të Trumpin me ta hetu edhe këtë. Këtu sipas gjitha gjasave ju po shihni që Shqipëri
më të madhe janë të involvuar edhe s'ka kush që e shkap krimin nga se vetë segmentet e policisë janë të derin fytë zhytë në veprimet e krimit organizuar veç mas kur është trafikimi me drogë. Si? Po, që në involu policia. Po, ka pas disa raste, ato i dim edhe që ka pas disa raste. Do më thonë, këto duke ditën mentalitetin Balkanas po dhe Kosove këte. Sigurisht se kjo që e propozoi Rama është me sugjerimin që i kanë bë shërbimet e sigurisë të SBA-ve. Dhe i kanë thonë se ju në këtë mënyrë sa ato po ju po shihni për çdo ditë po mirën dhe ju involvu thell në çështjet e krimit organizuar, se paraqet problem për vend të regionit. Ju pa çfarë deklarata doli prokurori i antimafi në Itali. Domethënë, ai tha hata se tani problem për Italinë është bërë Shqipëria, jo Italia brenda grupet mafioze, po Shqipëria është bërë problem. Si pas gjitha gjasat që kjo është një loj iniciative që ka ardhë nga vetë shërbimi i sigurimit Amerikanit, cili kryon një loj mekanizme, një loj mekanizmi damas nga kimi mekanizmi rëndom që është në Shqipëri për ta ketu krimin organizum se ndryshe nuk ka mundësi se deri në atë masjen rjeti i përfshirjes institucioneve, policie, segmenti politike, këtë që është vështirë për t'i shkap. Ju i në dëshmitarë edhe këtu, në Macedoni, me insistimin e SBA-s e themeluni prokurisë speciale, që kur se ka pranu qeveria Macedone, edhe ka dalë disa herë hapta, s'ka thonë se është antikushtetuese, se e panë që prokuria e, që është në vladër sistemit, nuk bëna asgjë për të luftu këta pjesën që kishin pushtet politik. Edhe këtu me besoj që edhe të ne, edhe atje, kemi milat gjitha mëkatet në këte dënjo, nuk kanë me nalon me shku në Evropë pa u pastru këto institucione. Mira se si e shojnë ato, unë besoj që kanë me gjithë mira, mirë po nuk në këte mirë me folklor medalje në për media zero tolerancë për korupcionin edhe me atë retorikën e përditshme se kush vjen, do t'a luftojmë edhe nuk ke kërkun rezultate në jukëshyrën e me ligjin, po kërkohet kë ligjë janë dimafi që ka propozu vetë vendosja, i vërtet burimin e ka të Kolumbia, se Kolumbia tje kush ka lezu e din a i padron i skeqës Pablo Escobarit që është fut në gjitha institucionet, edhe ka ndru qeveri, ka ndru ministra, ka ndru këte, edhe qëllimi është aty që për t'ju zhvesh nga pasuria të gjitha ato cilët edhe nëse nuk hi në zonë penale, që është për mua shumë ligj që dhe duhej nëse sabuzoj dhe duhej të miratoj. Gjitha vend të regionit kur kanë zjerë ligjin bi konfiskimin e dobis pasurore të përfitu me vepër penale, që kemi edhe ne. Dhe me thonë ne në aspektin formale kemi përmbush një kërkes të Evropës, po këtë se na imi sjedh me dispozitat e njejta, vetëm i kemi bo një rloj riciklimi, kështu që është e pamundën gjukatat të shqiptoj konfiskimin e dobis pasurore se nuk ka ndërtu normat tila të azamë si që ka ndërtu vend të regionit. Edhe nëse ledzoni ju shini se sa konfiskohet Shqipëri, sa konfiskohet Serbi, sa konfiskohet në fare, këto që dalin nga statistikat e në fare janë fiktive edhe në fund, gjitha ato ju kthehet se s'kan prova. Pse? Për faktin se gjithë vend të regionit e kanë barazu barën e provës. Në atë kuptimin që u kemi të bëjmë e krimin organizum ka ndërtu normë. Nuk thot se bara provës bjetë e i pandejëri, po thot të ligjim bi konfiskimin dobis pasurore thot, prokurori i shtetit ka për detyrim që të e provoj pasurin e ligjim. Dhe mund të e provoj pasurin e ligjim, nëse ti e fut zonë penali, ka nëmru disa vepra, është një katalog 10 vepra, pasurin para është krimi organizum, trafikime që e njerëzore, kontrabandimi migrant, dhe më thani ka përcaktu disa vepra që e në aktuale, mjaft praneshme në strukturën e kriminalitetit dhe ati ka ndërtu një normë, thot, nëse kryesi i veprës penale është përfshin në njërën nga këto 10 vepra penale, thot, detyrimi prokurorit është për ta provu pasurinë e ligjshme. Çka bën? Sukur kush e ka përcjell atë legin qeverisë së Xhinxhiç, do të thonë ati 22 milionë morë pasuri, pse? Prokurori dëshmoi, tha, këtë e ketë ligjshme. Këtë, ke marr kaç, si inspektor bashkëortja të ka marr këtë, dhe këtë pasuri ti e mbulon me mirë legale gjithime.
Te tjetër e ke këtë palicme. Ta shti urno edhe provoje që e ke të licme. Te ne nuk kanë ndërtu. Te ne vesh dhe më nga riciklu edhe ta pamundson se dikush të pse s'pe mirëni. Se te krimi organizum, dhe risa nuk e prekë, në gjep punë madhe e shkon 10 vjetë. A shkon pa dhe 15 vjetë. Punë madhe, ne për shemë, kemi pasu në vetë, kemi qëllu në me këto ndërkontarët, ja kemi dhonë 18 vjetë për trafikim me drogë. Po kërë ka vlerësu, 15 milion ju ka vlerësu pasuria. Si ka prekë asgjë, për pas qasaj droge që ju ka gjetë në makinë, ditën që është arrestu, edhe qaj Mercedes. Në kërë gjithë tjetër, pse nuk e mujtë me provu. Ka thonë, provoje ti, mujtë me provu. Unë e kam të rëshigim, ti provoje që mujtë që unë me kumë bo me drogë. Se infrastruktura ligjore është me defekte dhe nuk kanë ndërtu normë që ja mundëson konfiskimin e dobisë pasurore si ka vepru i gjithë regionën. Dhe resa ne nuk e adaptojmë infrastrukturën ligjore me kriterët, me standarde që ka ndërtu i gjithë regionën dhe që si pas gjitha gjasëve nuk kanë kundërshtim e konventet, se po tishtë e Kroasia s'ka mujtë me ndërtu, më po pjesë, në më thonë është pjesë që edhe defekte në infrastrukturë ligjore e pa mundësoj luftimin e tashti, kur i merë dhe i bledhë gjitha këto defekte, policia, prokuroria, gjyqësia, infrastruktura ligjore, e ke vështirë për ta luftu korupcionin, ndërsa ne nuk e kemi çare pa luftu. Po jo në atë kuptimin që me bo shifra fiktive, jo në atë kuptimin me bo kurban njerës, pas një provë me i thonë Bruxellit që ne i denum 10 vetë, pa pas asni provë. Po, në të herë kur vërtet, luftohet, atëherë kur vërtet e ke gjetë fajtorin, kur vërtet e ke dëshmu me prova, dhe kur ja ke konfisku të gjithë, atë të cilën ai nuk ka mund aspektin e legal ta mbuloj.